ajo është një arritje e madhe e shkencës shqiptare, është një arritje e madhe edhe kombëtare, do thosha, jo vetëm në fushë kulturës, po edhe në fushë bashkimit kombëtar, të paktën në çështjet e kulturës, të gjuhës, të drejtësisë e tjera, domthonë vlerave që janë transmetime për gjithë kombin, dhe nuk mund të alinin për përmendur këtë, po përmendin me një farë fjalie lejore që i themin ne, domethënë ai duhet ta pengonte, po megjithëse u bën atë kohë, domethënë prapë se prapë është treguar si i vlefshëm, domethënë ato rregulla janë treguar ndeshme etj etj. Jo ndeshje ka me gjithë traditën e gjitha kulturave të botërore. Se për shembull nëse standardi i Shqipës ishte sankcionuar ose edhe domethënë ishte zgjidhur në kohën e themi socializmit, domthonjë shoqërie socialiste, edhe kjo tani duhet të themi shpërthillur për shkak se ishte në ato kushte, ishte krijuar, po çka do të thoshin për shkak këta që kanë nxjerr këtë si pikë të parën, çka do të thoshin sikur standardi i Shqipës për shkak të ishte konsakruar për shkak shoqërinë slavë pronare sikur i arabishtës, ose në mesjetën e vonë sikur i anglishtës, sikur i italishtës, domthonjë gjuhët e tjera, i gjermanishtës. Pra, çfarë marrëdhënie shoqërore, çfarë lirie shoqërore, fundi çfarë lirie shkencore kishte. Edhe në fundit, për mua është ky nocioni, ky le ta them, tok fjalësh liri shkencore, për mua është absurd. Pse s'ka pas liri shkencore në Shqipëri? Unë këtë nuk e kuptoj. Unë bile e kuptoj ndryshe këtë. Pikrisht zhvillimet më të mëdha të shkencës kombëtare shqiptare janë bërë për kishën ato vite. Po të mos kishte liri shkencore, si mund të bësh ato? Si mund të bësh ato arritje? Unë besoj që aty kanë dashur të thonë që jo liri shkencore, po liri për të vepruar, domthonjë jashtë ideologjisë, mendon. Ky ka qenë qëllimi, po është tan shumë keq, sepse shkencëtari gjithmonë ka lirinë e tij. Shkencëtari për shembull nuk do ta ketë lirinë nëse për shembull nëse i bën pengesa, nuk mund shfrytëzoj një literaturë, nuk mund shfrytëzoj burime të cilat janë etj etj. Unë besoj që Shqipëria në Shqipëri aso kohë është me të vërtet shfrytëzoheshin burime nga më të ndryshme. Të standard që kemi ne, unë gjithmonë e konsideruar dhe e konsideroj të hapur, për pasurim është i hapur. Sa për ndryshime, pastaj ndryshime duhet bënë me shumë vëmendje.